çfarë po ndodh me lotarinë amerikane, mësoni kur dalin përgjigjet. Departamenti Amerikan i Shtetit ka shtyrë afatin për dhënien e përgjigjeve të lotarisë amerikane për shkak të krizës së shkaktuar nga COVID-19. Për shkak të pandemisë aktuale të koronavirusit, dalja e përgjigjeve për fituesit e lotarisë do të shtyhet për një muaj deri në qershor. Shkruhet në njoftimin zyrtar. Rezultatet ishin planifikuar të publikoheshin në 5 maj, por tani ato do të publikohen në 6 qershor. Dash thot se nëse keni marrë pjesë në lotarinë amerikane, DV 2021, nuk keni nevojë të shqetësoheni për asgjë. Gjithçka çfarë duhet të bëni është të prisni një muaj tjetër. Nuk do të ketë ndryshime thelbësore, pasi edhe në të kaluarën ka pasur vonesa për arsye të ndryshme. Çdo vit rreth 50.000 persona nga vende të ndryshme të botës fitojnë kartën jeshile përmes lotarisë. Gjatë një viti, 5% e migrantëve hyjnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës si fitues të lotarisë amerikane. Pjesa më e madhe e shqiptarëve që emigrojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës përzgjidhen përmes programit të lotarisë.